Një aksident i rënd, fatmirësisht pa pasoja fatale për jetën, ka ndodhur mbrëmjen e Sejintes në aksin rrugor Lezhë-Milot. Sipas policisë, aksidenti ndodhi rreth orës 22:05 minuta, ku automjeti tip Audi me drejtues shtetasin me iniciale EG është përplasur me automjetin tip Benz me drejtues shtetasin me iniciale LL, dhe më pas me disa automjete të cilat ndodheshin të parkuara pranë një restoranti. Nga përplasja e automjeteve është drejtuar lehtë pasagjeri që ndodhi në automjetin tip Mercedes, shtetasi ML, i cili ndodhet në spital në kujdesin e mjekëve jashtë rrezikut për jetën. Grupi hetimor u ndodh në vend ngjarje dhe po punon për sqarimin e rrethanave të këtij aksidenti.